Në zbatim të planit të bashkëpunimit midis forcës detare shqiptare dhe asaj të Turqisë, ditën e njëjtë, që përkon dhe me ditën e Sultan Nevruzit, në portin e qytetit të Durrësit, kam rritur për një vizitë portuale disa ditore në ndesja Prevese 353. Në ndesja u shoqërua në port nga mjeti detar i flotës son 110 shqipni. Sipas informacionit të marr, qëllimi i kësaj vizite është bashkëpunimi dhe trajnimi i përbashkët midis forcës detare shqiptare dhe flotës turke. Në molin e portit të Durrësit, në ndecje u prit nga kuadrët të flotilis detare përfaqësues të autoritetit sigurisë portuale të Durrësit, të policisë ushtarake, subjekteve private e tjerë. Në ndecje turke do të largohet nga porti i Durrësit pas disa ditësh. Theksojmë se shera dy që kjo në ndecje turke zhvillon vizitë portuale në qytetin e Durrësit. Më pare ka kryer një vizitë me 29 shtator të vitit 2015. Dhe është larguar me 3 tetor të ati viti nga porti i Durrësit. Në ndesja Prevese 353, ka gjasi 62 metr, gjersi 5.8 metr, peshkimi 6.8 metr dhe tonajë 1.400 ton. Është një nga nëndeset më moderne të flotës luftarako-detare të Turqisë. Ditën e premte janë planifikuar që të zhvillohen vizita nga kujpashi i saj në bashkinë në prefekturë. Gjithashtu në ditët e qëndrimit do të ketë vizita të personaliteteve të larta diplomatike, ushtarake dhe vizita të qytetarëve në ndërtese, si dhe vizita të personelit të anijes në objektet muzeale dhe kulturore të Durrësit, Krujës e tjerë. Vitet e fundit ka patur një bashkëpunim të suksesshëm mes dy flotave shqiptare dhe turke në fushat specifike të bashkëpunimit, si arsimimi dhe trajnimi i personelit detar, shërbimet e përbashkëta e tjerë.